mund të bësh dy leximet, por në fakt leximi i duhur i mesazhit që erdhi sot nga presidenca portugeze e Bashkimit Evropian është që kur ajo, pra sekretare e shtetit portugeze Ana Paula Zacarias nënvizon mesazhin që këto probleme kanë të bëjnë me shtetin ligjor dhe të gjithë problematikat Të gjithë problematikat që lidhen me shtetin ligjor do të jenë në qendër të vëmendjes dhe me patjetër, thajë, patjetër që ne do ta marrim në konsiderat të gjitha këto shqetësime kur të bëjmë analizën tonë të përgjithshme. Pra, nëse ne e zgjurthim përgjigjen që dha sekretari i shtetit të Portugalisë, i bie që në fakt ka një shqetësim të vërtet nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që tashmë janë njohur me parregullsitë dhe me shkelet që janë bërë në zgjedhjet e 25 prillit në Shqipëri. Këto parregullsi dhe shkelje janë raportuar paraprakisht nga OSBE Odiri. Ky është raporti që kanë marrë të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë presidencën, përfshirë Komisionin Evropian, pavarësisht se sot presidenca portugeze nuk mund t'i referohet zyrtarisht zgjedhjeve në Shqipëri, pasi pritet certifikimi i zgjedhjeve, dhe nëse unë nuk gabojmë, ky certifikim duhet vinë në datën 28 maj, apo jo. Adi, atëherë, nuk mundet të referohet në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse pritet certifikimi i zgjedhjeve në datën 28 maj, por në mënyrë të qartë, ajo tregoi që këto janë problematika që lidhen me shtetin ligjor. Pra, gjithë përdorimin i administratës publike, i administratës lokale, i gjithë përdorimi i burimeve të administratës që janë keq përdorur nga qeveria për funksionin e zgjedhësve, për të influencuar zgjedhësit. Gjithashtu, gjithë shqetësimi për rrjedhjen e të dhënave personale shumë delikate, një pjesë e afilacioneve politike që përbën një problem shumë të madh për të cilën çdo qeveri europiane do të kishte rënë me kohë, si dhe praktikimi i masiv i praktikave të shitjes së votës, të treja këto përbëjnë një problem për shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe kurse si ata nuk mund të rrinë shëmbyllur. Fakti që sot ky artikulim erdhi në këtë mënyrë lidhet me faktin që ka një fazë respektimi të institucioneve, pa pritet që të flasë sërish ose bëjë Odiri dhe pasaj ta marrin fjalën shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe institucionet e Bashkimit Evropian. Por prezidenca edhe një herë them në mënyrë të qartë, fakti që ajo tha që ne të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me shtetin ligjor dhe këto çështje kanë të bëjnë me shtetin ligjor, do të jenë në qendër të vëmendjes pasi shteti ligjor është në thelb të metodologjisë së zgjerimit dhe gjithashtu ne do t'i marrim Po, do t'i marrim, pra, do t'i diskutojmë pa tjetër kur të bëjmë analizën totale të procesit, do thotë që këto nuk mund të shkojnë pa u parë. Nuk mund të